Pasioni i tij për çiftelinë nuk lindi rastësisht. Ai thot se ajo është fryti një tradite familjare dhe një kureshtje të pandalshme për të zbuluar dhe rinovuar thesarin e muzikës popullore shqiptare. Lentin për muzikë. Po familjet tona janë kënë gjithmonë marakun folklor. Edhe unë ka raste për shembull si i ri e mojmen, kur jena avyt në shtitet e dera e Udës, mi posha hirat, se s'ne kanë lanë edhe me një shumë mrena. Si i vogël, po marak jëmë kënë gjithë. Kur këmë hi bile mrena me ngu, mu ka dukë së kërë më madhon, a i dikej dyon. Edhe jëmë kënë marak gjithëherë, ta një mas luftës një dojë njemi, më ka blenë një qefteli, e ka po që jam marak, aty këmë vazhdu, edhe nuk jëmë nëllë asë njerë. Pa morë për asë një shahë, në herë në ashtë i ma mirë, në herë ma dëptë, po më nëllë që jina nëllë asë njerë. Dhe kështu që përzgjedhe që përrish me muzikën folklorike, pse po. Është një përrish me këta, ta blenë shkirë gjithmonë, tregona pak ma shumë. Po, normal që gjdo njëri në arti që zgjedhë një profesion ose rëkët dikon që e dë me shpirt, aja më mërmenja që ka me posë sukses gjithmonë. Edhe unë e këmë vazhdo kështu, tani pëta shukë që kënojën e me ta grupi i Reçakut, këta kanë kënu dhe para lufte. Po një ku që u bo masakra në Reçak, mas lufte e kanë lanë një ku. Tani unë e apet i kom shni me vazhdu. Ato, bashk me ta, kina vazhdu, dhe tash i bojmë kangë për dëshmëbër, nuk në olmi asë njerë. Kom vazhdu me një shëshni, o kështë konë në shtime, dita, aty kom kënu një ku pak, muj me thonë një dy vjetë në shti. Tani ja kom njës në përru da me kënu. Po. Po besoj që atë rukëtimi të në një balafetua dhe me shumë sfida të marë parasysh që keni jetuar në një kohë të luftës si që thatë e keni përjetuar në fakt kohën e luftës dhe po në atë kohë ndoshta ju keni dëgju për muzikën folklorike, jeni mundu ta kam një nduar qiftetlinë dhe të të interpretoni. Gjithëherë po. Të regona pak të pjesën sfiduse, sa kanë qenë sfidat e mba gjatë këti rukëtimi të në? Po sfidat normal që janë kënë të mdoja. Se të kalëzëve anë që shkina dalë nga përshamon prej luftës, tash i jena kon edhe me që thujnë anë tash i në katon këto me idare, jena kon ma lekshtë, a përdi. Ma se une s'kom pas në ashti me ble një qefteli, a përdi. Ma ka ble daja jam që jetë në Zvicër. Një qefteli, bile kur ma ka ble atë qefteli, une e moj men mirë, kur ku marë për ishtimës kënena, ku marë të ira, prej ati jetë. Qatë që më ka fjetë në shpirët e, ku më dashtë atë shumë. Po, edhe, gjdo sen që po banjke me shpirt, nërmal ka sukses. Ndarës ma në sezonën e verës, po edhe një sezonë është për neve shahira, po thamë, në përruda dimnit. Po që aja sezonë e verës është pak ma ngarkune. Po tash në përgjithsi, shumica e njerëzve që ngujnë ose që në marrin, ngujnë kong dëshmërve, kong të reja. Po është në jo që lypë, që thashu ne kongë matë vjetër të herëjve matë herëshëm që janë kongë, për shumë njësën e rastë, kongë të dëshmëgurve të Hersinanit, të Demjasharit, të Zahir Pajazitit, të Mojës, të Beqës, kështu.